e Perandorisë Romane të Lindjes, se kështu ndahej kufiri për Drinit Zi. Në Sasina, që është dhe pjesa tjetër perëndimore, është pjesë e Principatave Ilire. Kështu ka qenë ndarje territoriale. Dhe dhe kur ndaj po, dhe kur kur flasim për këtë krahinë është shumë komplekse. Dhe kur flasim për një Kastriote prapë është shumë e kështu e, e, e paqartë në opinion se si si ka mundur që e, të quhet edhe princi i Epirit dhe mbreti i Maqedonisë, Skënderbeu. Epiri për, për, përmblidhte në kohën e Barletit edhe Dibrën në tërësi. Në mënyrë të veçantë Dibrën e poshtme nga kishte origjinën. Ndërsa në pjesën lindore, në pjesën perëndimore ishte principata e dikurshme e, e Gentit, që vinte deri në Drin. Pra, në dy anë të Drinit. Kjo është ndarja. Dhe prandaj edhe ngatërrohemi shpesh. Pjesa nga Drini, që vinte drejt të Shkodrës, ishte pjesë e territorit të Matit. Dhe kështu e ndajmë pastaj themi një herë nga Dibra, një herë nga Mati, një herë nga kështu Mirdita e bëjmë lëmsh. Prandaj ju bëj një thirrje një herë vini ta shihni, të njihni krahinën, nga ishin Kastriotët. E them këtë edhe për një arsye tjetër. Duke lexuar Barletin, Barleti Dibrën e përfshin në Epir. Është shumë e çuditshme, se s'ka mundësi që Dibra e poshtme të jetë pjesë e Epirit. Prandaj edhe quhesh mbreti, princi i Epirit, Gjergj Kastrioti. Dhe nuk e nuk e thot kot Barleti. Ndërsa Dibrën e sipërme e përzien bashkë me Maqedoninë. Pra, është mbreti i Maqedonisë dhe princi i Epirit, që për fat të keq në inteligjencën artificiale kur komunikoj me të, nga një muaj rresht që vazhdoj të komunikoj me të, Epirin e përfshin krejt në territorin grek. Edhe sot, inteligjenca artificiale, kushdo që të hynë atje dhe të bëjë një pyetje të tillë, do të thotë Epiri është grek. Si do si do ta ndryshojmë këtë qasje të gabuar? Ne, na ta u bie barra ju studiuesve të shkencave të fushave të ndryshme, që të hidhni të vërtetat në letër dhe të bëhen pjesë e komunikimit në gjithë hapësirat shqiptare dhe, dhe europiane, që të mësohet e vërteta që është fshehur në shekuj. Këto fakte historike që sjellim në këtë konferencë shkencore sot janë shumë të rëndësishme për të hedhë dritë për të kaluarën tonë.